Good evening, children, and welcome to the new meeting about the beginnings. Please remain stand up for the national anthem of Belgium.
Thank you.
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 see, so I need to hear. Come on, right? Hey, you can hear Kamua before Bolini and Mina, you can hear before Kamua, so come do for me alone. Get boy, hey. Po merë të tjerë se këta jënë një porë, jënë për këtu, një porë, këmi morë gëntori për një pjanë, se s'kanë. Me dojë, ka të shku me rëfërë për një pjanë. Bravo, hashtë për një përshonjë ka shpi, edhe nesër ka rëni mirë në pejë, suksesë. Congratulations for the game.